Do të flasim në këto minuta për letërsi të mirë dhe unë do të anis pikërish këtë pjesë të 7/5 duke recituar një pjesës nga poezia Shqipëri më mëdheu në nësimen nga Cezar Ivanescu. Do mundohem që ta përcjell sa më mirë të mundur atë që ai është përpjekur të shpreh përmes këtyre rreshtave, Shqipëri më mëdheu në nësime, vizë shkumbuar nga deti, vënd për inderi dhe guri, i pa e për shkëmb Shqipëri, vënd trim. Për të folur pikërisht për këtë vepër, do të kemi sot në studio Luan Topçiun, është përkthyes dhe ai që e ka përshtatur për ta sjellë në gjuhën tonë amtare. Mirë se vjen në studion e 7/5. Unë si fillim do doja që të kuptoja mënyrën se si ju e keni përshtatur dhe e keni përkthyer në shqip. Jeni rrekur të kuptoni dhe bëtë kuptimin e autorit përpara se ta zgjidhni dhe ta sillni atë në gjuhën tonë? Sigurisht procesi i përkthimit është një proces i vështirë, aq sa shumë nga studiosit e sidomos të letërsisë krahasuar, sepse letërsia krahasuar ekziston në bazë të përkthimeve. Unë jam doktor i shkencave në letërsinë krahasuar. Dhe mendoj që gati është një proces i pamundur. Domethënë poezia është një proces i pamundur, por rasti i Cezar Ivanescut dhe fakti që ne kemi sjellë një botim dy gjush, dhe që nuk para... është një gjë që nuk para ndodhë në përshtatë dhe në përshtim. Në radhë parë, unë e bëjnë e emër të respektit originalit, sepse originali është një, si tu ashtë, është puna, është arti, është zeja, është mundi, është rezultati, si tu ashtë, gjusor i poezis, i artimit poezis. Dhe duke parë originalin, si thua, edhe nëse nuk e kupton atë, domethënë, kjo është bën pjesë në kulturën e vendeve tjera, ka shumë vende që i botojnë gjithmonë poezia botohet dy gjuhësh. Unë ndërtoj edhe një revistë kulturore në Rumani që quhet Albanika, është shkencore dhe kulturore, dhe në çdo numër kam një medaljon. Medaljoni poetik është gjithmonë i shoqëruar me originalin, qoftë poet shqiptar, unë përkthej rumanisht edhe janë gjithmonë përballë njëra tjetrit. Sigurisht është një ushtrim, si thua, për njeriun që do të kuptojë poezinë më mirë, do ta shijojë atë. Por poezia ka disa komponent vizual, shumë në mënyrë të formësimit të strofave, të formësimit të frazës. Mund t'jeti përpjeke për t'a lexuar në të gjuhë, në thënë edhe tingëllimi i poezis në gjuhën amtare ose në gjuhën në cilën e shkruar, është një akt i pa përsëritshëm, është një akt i jashtëzakonshëm. Tani përgjigje të pyetjes suaj. Unë të doja gjithashtu të zbuloja faktin që pikërisht ky autor, Cezar Ivanescu, ka origjinë nga nëna shqiptare, më saktë është nga Korça nëna, ka qenë nga Korça nëna e tij dhe ai ka vizituar në dy momente Shqipërinë, në dy momente të ndryshme. Ndërkohë babai i tij ka qenë rumun. Ka ndikuar kjo dashuria për Shqipërinë, ne shohim që dhe lexuam fakt poezinë që është pjesë e këtij libri, ka një pjesës nga identiteti i tij të shpërfaqur dhe në këtë vepër letërsisë. Për mua janë dy momente shumë të rëndësishme. Cezar Ivanescu origjinën e vet, si është një shkrimtar, nuk është vetëm çështja gjuhësore, por është edhe çështja e edukimit, të rritjes, të formimit si njeri, formimit si intelektual. Nëna për të ka qenë një ikon, ka qenë një femër shumë e bukur, ka qenë shtëpiake, ka qenë shumë vjetë me madhe se babai vetë, sa babai, dhe ka pas një marrëdhënie të acaruar me babain e vetë, dhe ka pas marrëdhënie të jashtëzakonshme me nënën e vetë. Dhe shumë nga poemat e Cezar Ivanescu i kushtohen nënës. Pra, në përmjet amësis biologike, është edhe amësia gjusore dhe kulturore që është në lidhë me Shqipërinë. Unë e kam njohur Cezar Ivanescun, kemi ardhur në Shqipëri në vitin 2008, së bashku me një mik tjetër, rumun që jeton në Kanada, dhe ishë bërë një pritje e zakonshme, ishë bërë një promovim, është botuar nga Shtëpia Botuese Ora, që drejtoj nga shkrimtari Besim Mustafaj, dhe ishte dhurata më e bukur që u bën jetën e vet, sepse kjo poezi që ju lexuat e ka shkruar një javë para se të vinë në Shqipëri dhe një javë më pas ai do të vdesë. Dhe është si një parathënie e fatit të tij, në një nga ato strofat ai thotë Shqipëri do të bësh var i bukur. Një parandjenjë e çuditshme e shkrimtarit që do të ndajë nga jeta vetëm një javë pas kthimit nga Shqipëria.
Ai ka qenë vitin 72, 73, më sa më kujtohet, si me një delegacion të lidhë shkëmtarëve të Rumanisë, i ka ardhur ka vizituar Shqipërinë. Mbas kthimit ka botuar disa përkthime nga letërsia shqipe, disa poezi të Ismail Kadares, të Migjenit, të Fatos Arapit. Dhe në momentet e fundit, sidomos edhe pas kthimit nga Shqipëria, ato pak ditë jetoi, ne kemi biseduar dhe i kishte një plan shumë ambicios për promovimin e letërsisë shqipe, sepse në vitet e fundit ai ishte drejtori i një shtëpie botuese të madhe, që quhet Zhunime. Është një shtëpi botuese me një histori të jashtëzakonshme për kulturën rumune, ku janë botuar, janë promovuar shkrimtarët më të mëdhenj në gjuhën rumune. Dhe ai donte shumë Shqipërinë, ky ishte një fakt. Megjithatë, mendoj se përkatësia një shkrimtari i takon gjuhës në cilën e shkruan. Në mom ka ardhur kjo barë, si të thuash, për ta përcjellët në gjuhën e nënës vetë. A i ishte kaq i lumtur kur mori librin e parë nga Shqipëria, që ishte botuar në gjuhën shqipe, sepse botuar në shumë gjuhë të tjera, kuptohet. Dhe i kishte një krenësi të jashtëzakonshme, dhe gëzoi si fëmijë dhe tregonte librin që kishte ardhur nga Shqipëria të gjithëve, domethënë çfarë botimi kanë bërë në Shqipëri. Me siguri që sot atje ku është, në qell, mbase gëzohet edhe më shumë që ne kemi sjellë antologji shumë të plotë kësaj radhe. Është një nga poetët më të rëndësishëm të rumanisë pas luftës së dytë botërore. Është një poet modern, është një poet që është në yllin e tij të ngjitjes. Domethënë gjithmonë më shumë kritika letrare po vlerëson gjithmonë më shumë. Në përpjekje për të kuptuar autorin, përveç se leximit me shumë kujdes të poezive të tij, ajo që mua më bëri përshtypje ishte një fjali që tregonte që pikërisht ky autor nuk bënte kompromise për artin dhe për jetën. Dhe kjo e bënte ndoshta të kishte këtë stil kaq unik. Po, ai ishte një, si thua, të përdor një fjali kështu më... Ishte më kokë shkret se sa rumunët, dhe të dojë që ishte shqiptar, dhe të gjithë thonë që i kishte atë krenetësin, ishte një individ që nuk bënte kompromisi mas kënd, prazgjë, në që ose i kishte bindit e veta, i donte shumë njerëzit, i ufronte të dashurit e gjithë aty që i respektonte, por nuk duronte dy gjera, do të ishte qështja e karakterit ti, dhe më që të mos vijej në diskutim karakterit të tij, sepse çmonte shumë çështjen e karakterit njeriu, dhe në radhë të dytë poezinë e tij. Dhe ishte si një kalorës, si thua, që i bënd burojnë dhe të gjitha tyre që vinin në dyshim këto dy cilësi të jashtëzakonshme, si ishte karakteri dhe si ishte poezia e tij. Gjithashtu, një pyetje që ndërtohet për secilin autor, i cili nuk jeton më, është mënyra se si zgjedhin që përmes identitetit të ndërtuar mirë dhe poezisë së tyre, pikërisht kjo është ajo që i mbjeton kohë, sepse shihen ndryshojnë, kemi vlera që ngrihen dhe bien në shoqëri, edhe njerëzit ndryshojnë. Por në këtë rast poezia e tij duket sikur i mbjeton më së miri kohë, zgjen vend edhe në këtë periudhë në cilën ne jetojmë. Shikoni, poezia a i thoshte vete ka thënë dhe në Tiranë, këtë në promovimin Tiranës. Poezia e vërtet ka tre tema kryesore. Tema kryesore e poezisë është dashuria, është vdekja dhe është diviniteti, marrëdhëniet e njeriut me Zotin, si thosh. Këto poetët që bazohen mbi këto tema madhore janë poetët e mëdhenj të botës. Sepse letërsia nuk është një çështje mode dhe stine, do të thonë kalon sot njëri. Çështja e dashurisë është një çështje e prishme, do të thonë të gjithë shkrimtarët e botës janë rikthyer dhe i rikthehen vazhdimisht dhe ne lexojmë me ëndje që nga epi Gilgameshit edhe deri tek autorët modernë, në Pablo Neruda e kështu me radhë. Do të thonë sepse janë këto tema universale, të cilët njeriu pavarësisht në shkollë jeton, është i prekur, si thuaç, nga flatrat e dashurisë, është i prekur nga frika dhe nga vdekja në prinsi, nga humbja të afërme. Është gjithmonë, si thuaç, në dilemën në ato marrëdhënie që krijohen me divinitetin, me Zotin, me pritësin. Pra janë këto temat të mëdha, domethënë jo temat përkohshme, por temat të mëdha, fundamentale, të cilat i mbijetojnë që mbijetojnë në mënyrë të shkëlqyer. Domethënë në çdo kohë ne mund të lexojmë me kënaqësi poezitë e tij. Zoti Luan, cila ka qenë sfida më e madhe, mund të themi, që ke patur gjatë përshtatjes dhe përkthimit të këtij libri? Shikoni, ai procesi i tërë. Ai ka dy lloj, të themi kështu, dy
tipe poezish. Poezia e ti shumë afër me muzikën, me këngën. Ai mendonte që poezisë do t'i kthej dhe ky atribut arti sinkretik, arti ku muzika është e përzier me fjalën. Dhe ai ishte, është një dhënë shumë interesante, ai i recitonte dhe i këndonte poezitë e tij. Dhe kur bënte promovime, do të thënë dhe kur kishte ndjekësit e tij, kishte shumë njerëz poetë të rinj që shkonin nga pas. Dhe ky drejtonte një lloj klubi, të themi, kështu thonë Çenaklu, normalisht. Edhe aty mbidheshin poetë të rinj, të cilët recitonin poezi dhe shkëmbenin mendimin njëri tjetrin. Dhe ky ishte, si thua, idhulli i tyre. Poezia më e vështirë, padyshim, poezia me rim. Sepse poezia me rim nuk është vetëm të bësh sa rima, por është puna që të mos humbasi shumë originali. Se kjo lloj tradhtie që ka, domethënë që ndodh midis përkthyesit dhe tekstit original, është duhet të sa më vogël. Edhe para, e dyta duhet që teksti i përkthyer duhet të marrë vlerë estetike në gjuhën në të cilin përkthehet. Nuk është fjala ta përkthesh fjalë për fjalë, domethënë kuptimin e fjalorit, përkthesh fjalorin nga një gjuhë në tjetër. Pa e duhet të bëhet poezi në shqip. Dhe të bëhet poezi në shqip, të bëhet me rim, domethënë kërkon një është një proces shumë i komplikuar dhe shumë i vështirë, si thua. Ai ishte poet muzikal. Atëherë do thotë elementi muzikës do të jetë i pranishëm edhe në gjuhën shqipe. Pra, jo vetëm kuptimi, jo vetëm ana semantike e poezisë, por duhet të fitoj dhe cilësi të tjera që janë mbi tekstin ose mbi kuptimin tekstor. Do të thënë që është fjala e elementi muzikës, për shembull, elementet prozodisë, element të gjuhësisë, të gjuhës, sepse gjuha e tij është një gjuhë. Do të thënë që ai dallohet nga gjithë poetët e tjerë rumun për shkak të gjuhës. Dhe duhet patjetër dhe në gjuhën shqipe të ketë të mos i mbas këto cilësi që i ka origjinali. Pikërisht për këtë, opsioni im bashkë në bashkëpunim me shtëpinë botuese Ombra, me zotin Gzim Tafa, me zotin Basilika Tafa, ka qenë që të botojmë një botim dy gjuhësh. Do të thënë ku edhe origjinali të jetë ashtu siç e thash edhe në fillim. Pritshmëritë tuaja nga publiku shqiptar i cili do të marrë në duar një vepër e cila është poezi, është në të dyja gjuhët. Unë mendoj se të lexosh në prozë dhe të lexosh poezinë ta shijosh, ato janë dy procese krejtësisht të ndryshme. Patjetër. Si mendon që do të jetë kjo pritshmëri nga lexuesi shqiptar? Ai që ka një shije të veçantë për poezi. Në radhë të parë detyrimi im ka qenë për të sjellë një poet i cili ka lidhje me Shqipërinë. E dyta është ja i konstruoi një poet i madh i rumanist pas luftës botërore. Dhe është mirë që publiku shqiptar, dashamirës të poezisë në gjuhën shqipe, ta njohin këtë poet. Në rast të dytë është një disa formula, është një matricë tjetër poetike. Sepse është një poezi moderne, është poezi asociative, është poezi ka shumë element të vdekjes për shkakun. Dhe nuk ka poet tjetër, besoj unë, nga sa njohun poezinë. Do të thënë që të ketë koketuar ai shumë me vdekjen. Është një poet që sjell formula të reja të shprehjes, formula të reja estetike, sjell formula të reja gjuhësore dhe është një vështrim tjetër i botës, si thua. Dhe këto formula të reja un kam dashur që të sjell në gjuhën shqipe, për ata që duan poezinë, për ata që duan poezi moderne, për ata që duan i duan autorë shqiptar që kanë origjinë shqiptare, për ata që duan poezinë rumune, sepse është një poet i madh në gjuhën rumune. Ne këtë vit kemi shpallur vitin Cezar Ivanescu në Rumani. Kemi bër shumë aktivitete gjatë këtij viti. Kemi prodhuar rreth 8 seriale me dokumentar, me poet nga teatrit kombëtar që kanë recituar poezitë e tij, me personalitete të mëdhenj të kulturës rumune që kanë folur për të që e kanë njohur, e bëm 8 të tilla për të qenë në 80 vjetorin e lindjes. Dhe në 8 vjetor të këtij viti, në Muzeun e Letërsisë Rumune në Bukuresht, do ndahet çmimi Cezar Ivanescu. Do ndajmë për herë të parë një çmim që quhet Cezar Ivanescu. Dhe jo rastisht e japim një prozatori shumë të shquar të rumanistë sotme, quhet Oktavian Sovjani. Oktavian Sovjani është dhe ai, megjithëse me një përzierje të çuditshme, është hungarez, është hebre, është gjerman, por gjyshit e vet kanë ardhur nga Sovjani Korçës. Dhe ka ardhur nga Korça dhe ai
Po e gjesë së fundmi dhe këtë origjinën shqiptare. Dhe ne duam që çmimin Cezari Vënesku të një autori me nën shqiptare, të japim një autori që ka po rrenjë shqiptare, si thua, të origjinës. Zotë Luan, unë ju falenderoj shumë për kohën tuaj. Realisht një bisedë shumë e këndshme për librin dhe në këtë rast fryt nga Cezari Vënesku duhet të jetë patjetër në duart e lexuesit shqiptar. Jemi në një periudhë që ne po zhvillojmë panairin e librit në Shqipëri dhe në Tiranë dhe interesi është vërtet i veçantë për sa i përket poezisë dhe edhe prozës. Faleminderit për kohën. Faleminderit juve.